Përshëndetje, unë jam Roza, kjo është shtëpia ime. Jeni të mirëpritur të vini në shtëpinë time dhe në të gjithë Shqipërinë. Shqipëria është një vend shumë I bukur, ka det, ka liqet, ka male. Në qofë se vini në shtëpinë time, mund të hani një ushqim të shëndetshëm. Now I talk in English. Hello, my name is Roza. If you come in my home, you are welcome. You can eat really traditional food from Albania. And please, you come in Albania. Albania is a beautiful country. The people are so friendly. You can eat, you can drink. Everything here, it's okay. We have a lake, we have sea, mountains. Thank you so much. If you come, you are welcome. Bye. So, wir kriegen hier etwas wahnsinnig Gutes vorgesetzt. Schafhirne, Schafaugen, aber auch Bäckli, die sind super. Die sind wunderbar. Super Platte, einheimische Platte, würde ich sagen. Cheers und geniessen wir es heute mit Abend und den Freunden in Albanien. Gute. Thank you.